Rrëzimi i avionit artizanal në zonën e Kelmendit mbetet një gjarje pasbardhur edhe pse policia dyshon për një skenë të pastër të trafikut të narkotikëve. Policia e Shkodrës dhe Drejtoria e Përgjithshme e Policisë janë angazhuar në hetimin bashkë me policinë e Kosovës dhe Malit të Zi. Burime për Ora News bëjnë mendje se janë marrë dëshmitë e personave që mund të kenë dijenin për ngjarjen. Nga këto deklarime, hetuesit kanë përjashtuar mundësinë që personat në bordin e avionit artizanal të jenë nga zona e Kelmendit. Objekti punës së policisë janë bërë disa deklarime kontradiktore të dëshmitarëve në lidhje me ngjyrën e automjetit të makinës me të cilën u larguan personat pas ngecjes së avionit. Sipas policisë, organizatorët e kësaj skeme mund të jenë shtetas malazez dhe gjatë kohës që kanë tentuar të kalojnë kufirin, mjeti fluturues dyshohet se ka pasur avari në përpjekje për të ngritur si pasojë peshës së madhe. Policia shqiptare është në pritje të rezultateve të hetimit nga homologët në Kosovë e Malin e Zi, duke qenë se zona ku rrëzua avioni është fare pranë pikës kufitare.